Vetëvendosja. Tash na aty që... Ka t'i hojnë këshillat, ka t'i ki gash. Ani, sok s'ke këshill. S'ke këshill. Është aty në atje. Jo, nëse ka po, proces, nëse ka proces, kjo palaqizëm kish me kenë nëse pas në tretën herë të monë LDK-ja bjen në qëtë kur. Natyrisht, ideja është... E aty palaqo ko, po nuk janë që të gjithë. Ideja është tash, me emërtime, Sot pas ku ke qenë kom shmajt. Po, a si gjithmonë. Me tiketa. Amo ti je krejt i shmajt. Ani. Ky i majt nga... Amo ti je nga ky je i shmajt. Edhe problemi, po, çështja është që... Ideologjinë. Brenda qarqeve. Brenda, po, e majt. E majt, shmajt të djathtë. Djathtë. Po ky i qendrës, o zotnia. Po. I pa përcaktuar. Në qarqet e caktuara mendoj që ata e din që qasja me letrën nuk u kon forma ma e mirë me kërku koalicion. Për arsye se ka shkaktu kundër efekt të një partie.